Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj, për ardhjen dhe gjithë angazhimin tuaj këtë ditë të para të vitit të ri. Përshëndes antarët e departamentit Brengenit të Partisë Demokratike që e nisën vitin e ri si kundër dhe ju në barikadën e luftës për fitoren e pluralizmit, për mbrojtjen e pluralizmit. Të nisësh vitin e ri me një sfidë të tillë është e vështirë, por është gjithashtu shumë motivuese. Do fitojmë pa diskutim. Asnjë diktator nuk i përballet dot shpirtit tuaj të lirë, nuk ka pranë nga sistemi që mund të vërgosin lirinë tuaj, dhe ju jeni misionarët e kësaj lufte që nga kjo rrugicë do të shtrihet në gjithë rrugët dhe rrugicat e Shqipërisë. Kjo është vetëm fillimi dhe kjo është betejë që ju do ta fitoni. Ju do të jeni misionarët e kësaj lufte që do të kapilarizohet në gjithë vendin. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj të gjithëve një vit të mbar. Faleminderit, shumë faleminderit. Një vit të mbar dhe me fitore. Jam e bindur. Jam e bindur që Zoti këtë vit ka plane shumë të bukura për Shqipërinë dhe do të shpërblej të gjithë demokratët për luftën e tyre dhe për qëndresën e tyre. Zoti është me durimtarët, prandaj është detyra jonë të durojmë në barikada. Ju falenderoj shumë.